Pas bashkimit të grupit parlamentar, daljes në bazë dhe takimeve me struktura drejtuese të Partisë Demokratike që mbështesin Sali Berishën dhe kreun e grupit Gazment Bardhi, kanë vendosur të hedhin një hap final përbashkues me spalve. Lëvizja e radhës pritet të ligjërohet të martën, ku Kryesia dhe Këshilli Kombëtar janë thirrur për të diskutuar dhe miratuar në disa ndryshime statutore që kanë për qëllim krijimin e një hapësire për përfshirjen e grupimit të Gazment Bardhit dhe struktura drejtuese të partisë që drejtohen nga Sali Berisha. Dy janë nenet që pritet të amendohen në statutin e demokratëve. Në 47 dhe në 51, sipas statutit të ri, do të kaloj të martën për votim në dy forumet e larta, drejtuese të kësaj force politike, dhe mësohet se kryetari I grupit parlamentar dhe nënkryetari I kuvendit janë automatikisht nënkryetar të Partisë Demokratike për shkak të funksionit, pa që nevoja të nënshtrojnë votimit. Thënë ndryshe, duke nisur nga e marta, Gazment Bardhi, I cili mban detyrën e kreut të grupit parlamentar dhe Agron Gjekmarkaj, postin e nënkryetarit të parlamentit, pritet të votohet si nënkryetar të rinj të Partisë Demokratike, duke e çuar numrin në 4 e nënkryetarëve bashkë me Uerd Bylg Bashin e Luciano Boçin. Ndërkohë, pa votim, antarët e kryesisë do të jenë dhe kryetarë e nënkryetarë të komisioneve parlamentare, mes të cilëve deputetët Jurita Tabakur, Dhurata Çupi, Zheni Gjergji, Tomora Lizoti, Ferdinand Çaferri, Ervin Salianji dhe Elidon Bushati. Si pasojë ndryshimeve statutore në kryesinë e Partisë Demokratike, pritet të hyjnë 15 antarë të rinj nga radhët e mbështetësve të Bardhit, duke e çuar në 52 numrin total të antarëve. Menjëherë pas votimit të këtyre ndryshimeve të reja statutore që shënojnë dhe bashkimin final në radhët e demokratëve, pritet të nisë edhe procesi zgjedhjeve të 20 drejtuesve të degëve të kësaj force politike.